Gjithmonë e kemi thënë njëri tjetrit me Surjanin që ne nuk kemi parë kurrë një teatër kukullash. Nuk dim ta themi pse e kemi këtë mungesë në fëmijërinë tonë, por ky ekip i Mesdritës ju e dini që bën çudira dhe zgjodhi që sot teatrin e kukullave për kënaqësinë jo vetëm tonës, dy fëmijët e studios që jemi, por edhe katër vajzave super të bukura, të kemi nga fillimi deri në fund një shfaqje të vërtetë. Je i gëzuar ti? Jam jashtëzakonisht i lumtur dhe në studio është një teatër kukullash i lëvizshëm dhe me ndihmën e regjisë e prezantojmë. Tada! Tak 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 tak. Përshëndetje! Përshëndetje! Po, na paskan ardhur miq! Mm, dy të rritur dhe katër fëmijë. Përshëndetje, kalamaja! Përshëndetje! Unë jam Dodoja, po ju kush jeni? Rajzen. Rajzen. Ajlin. Unë jam Katja. Katja, përdore mikrofonin kur flasim. Shumë mirë. Tani. Po ju të dy. Unë jam Alma. Po? Unë jam Syrjani. Po, po ajo pispilia ku ishte ajo? E hëngrëm. E, i kam pastaj mirupafshim. Jo, jo, rri, rri. Dodo. Urdhëro. Të ulemi dhe ne si fëmijët? Po, uluni, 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 se do t'ju bëj, do t'ju bëj një sfidë. për ne? Do t'ju bëj një sfidë tani. Po për vajzat, jo për ju të dy. Unë e kam Dodo. Ju pëlqen? Faleminderit, edhe ju kishit emrat shumë të bukur. Tani do t'ju bëj një sfidë, vajza. Merrni mikrofonin me radhë. Po, e ka mikrofonin. Dhe aty, te ana e skenës, do dali një kukull dhe ju do më thoni kush është? Kush është? Oh. Peshku. Peshku. Ku jeton peshku? Në det. Det, bravo. Do shohim një kukull tjetër? Po. Pa, do shohim një kukull tjetër, kush do i? Kush do jetë tani? Kush do jetë tani? Kush do jetë tani? Të shikojmë. Tada! Ariu. Jo. Çfarë mban iriqi në kurriz? Përshëndetje Iriqi. Gjemba. Gjemba. Përshëndeti me dorë Iriqi. Bravo. Shumë mirë. Tani do vi dikush tjetër, të shikojmë, të shikojmë, të shikojmë kush do vi tani. Jemi gati? Po. Të shikojmë kush do vi tani, kush do vi tani. Të shikojmë. Wow! Qeni! A nuk është luan ky? Jo! Jo! Është një qen! Si bën qeni? Tani do na vi një kafshë tjetër. Të shikojmë, të shikojmë, të shikojmë, të shikojmë, të shikojmë. A ta gjejmë këtë kafshën kush është? Jo, se s'ke gjetur asnjë deri tash. Jo, jo, jo. Do ta gjeni ju, Jo, a? jo, xhaxhi, jo. Të shikojmë, të shikojmë, të shikojmë, të shikojmë. Tadam! Lopa! Lopa! Si bën lopa? Mu! Ça na jep lopa neve? Qum. Qum. Quma! E keni qef qumështin ju? Shumë, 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 e kemi shumë qef. mirë. Unë ika tani që kam punë. Mirupafshim! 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 Pafshim! Mirë, që t'i tregoj publikut se kush fshihej pas Dodos, kukullës së famshme që mbajti një shfaqje këtu në këtë transmetim të drejtpërdrejtë. Me shumë duartrokitje, do të trakasim tani. Bravo! Mirëpresim aktorin Mariglen Kaso! Eja, Mariglen, eja, mes të shkënaqësi shumë. Të të rrish aty, Faleminderit po shumë që na e bëre ëndërr realitet edhe ne të rriturve. Po, do ju bëj një shfaqje më të gjatë, po s'kemi kohë. Kaq është mjaftueshëm për t'i ngacmuar pak. Për të marrë një shije. Si duket Dodo nga afër? Jo, është më i mirë ai Dodo, e që është atje brenda shiko. Më duket sikur po presin. Po duket shumë i bukur, po duket të dy. Të dy, duket të dy. Jepja mikrofonin, jepja sot mikrofonin. Kur do flasi do do i bëni ndonjë pyetje Mariglenit për për si e bën këtë teatrin e kukullave? Keni po. ndonjë pyetje? Shkoni juve tek teatri i kukullave? Po. Shikoni shfaqje? Merrni mikrofonin. Merrni mikrofonin, merrni mikrofonin. Unë jam me Ajlinin në kopësht që bëj teatr, mhm. edhe unë e kam bërë një teatrin me Lojsin me, me Emën, edhe unë jam shumë kënaqur në teatr edhe jam shumë e lumtur që jam këtu në balet edhe që jam shumë e lumtur këtu. Ah, edhe ti do më pyesësh mua ça bën ti në shtëpi edhe ça bën në punë. Ça bën? Ça bën në shtëpi dhe në punë? Mhm. Ça punë bën ti? Unë një herë iki një herë në klasë, po, po mami im më lën edhe të iki në balet, se kur isha e vogël, iki edhe në balet, mhm. edhe në shkollë. Edhe në shkollë. Shumë mirë, mhm. shumë mirë. Po për xhaxhin keni një pyetje? Keni ju? Unë kam një pyetje për ty. Hajde, hajde. Po, unë jam shumë e qeshur, po. kam një pyetje për ty. Ti e bëre shumë e bukur Tiratin, po e bëre me një xhaxh? Me një xhaxh. E ku xhaxhi tjetër? Me një xhaxh tjetër e kemi fshehur, ku se s'ka qejf të dali. Ua, çfarë precës? Mirë, nëse në do të dali, Do të shikojmë pastaj. Do ta shikojmë pastaj. Mirë. Ta mbajmë fshehur si as nën mëngë. T'ia japim edhe shoqes mikrofonin pak. Po ti ke një pyetje apo çfarë do thuash? Um, unë jam shumë e kënaqur pak që jam këtu. Mhm. Edhe ne shumë të lumtur që ju jeni Edhe ne këtu. që u kishim sot. Mhm. A keni ndonjë pyetje për xhaxhin? Po. Kush ka pyetje tjetër për xhaxhin? Se xhaxhin e kemi të fshehur xhaxhin tjetër. Ama unë jam shumë e kënaqur me ty, po je shumë i bukur edhe shumë i bukur. Je shumë si zemra të bo. Jemi të tre. Ashtu. Sa do të përqafoj? Jo, nuk A mund të përqafoj pastaj? Si? Afroj mikrofonin se je prezantuese tani. O më unë e prandaj kam një zemër të vërtet atë xhaxhin. E ke zemër të vërtet atë xhaxhin? Xhaxhi. Unë ju kam zemër. Po ti. Ju kam zemër. Ti na ke të treve, edhe pra, ne ju kemi të katërtave ju. Po. Xhaxhi, po ti e paske gjithë kënaqësinë e kësaj pune. Çfarë dashurie? Është shumë e vërtetë. I ke të gjithë. Ky është sekreti. Edhe ti të gjithë, po ju edhe ju të gjithë. Të gjithë, shumë. Mariglen, cili është sekreti i kësaj pune? Kësaj pune slash këtij Po. arti. Në fakt, siç e patë edhe vetë, mhm. domethënë, nuk është nevoja që ta, që ta shpjegoj. Kjo është kënaqësia më e madhe që ne marrim nga puna jonë, bashkë me kolegët e mi. Mhm. Unë kam vite që jam marrë, kam pas pasion, kam punuar në qytetin e Vlorës me teatrin e kukullave dhe vendosa që këtë ta mhm. ta sjell tek fëmijët duke qenë se fëmijët shohin gjithmonë e më pak teatër edhe gjithmonë e më shumë telefon, teknologji edhe mhm. dhe kjo ka qenë edhe ajo nisma e, e fillimit, si të thuash. Pastaj edhe tek prallat që të kenë edhe një mesazh brenda përveç përveç argëtimit që që fëmijët marrin nga nga Ka një një prallë, një fabul të preferuar fëmijët që gjithmonë ka sukses. Ti e di që po u mbështete aty, është sukses i Po, është është një prallë që ka të bëjë pikërisht me teknologjinë. Mm Iriqi dhe Rosaku janë dy shokë, ah. që kur Iriqi ka ditëlindjen merr një telefon edhe nuk shoqërohet më me Rosakun mm -hmm. gjithë kohës me telefonin, derisa përfundon nuk ka ushqim. E di, e kemi bërë te kopshti jot. O, sa bukur! Lindje në 25 qershor, unë do ta bëj me Rumin. Do ta bëj. Ai pak mua. Ndërsa, unë jam kënaqur me Tiratin, edhe mhm. mua më pëlqen shumë, po ta shikoj pastaj Xhaxhin apo tani, si do ti? O, e kam merakun te Xhaxhi që është shumë aty. O, Xhaxhi, po dil të të shohim, Xhaxhi. Po dil tani se nuk mund të Hajde, Xhaxhi, je pa mikrofonuar, po s'ka problem. Si do ti? Ma thuaj edhe një herë emrin? Abelis Aushi. Abelis. Abelis. Abelis, a? Abel, jo Abel. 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 Abel Caushi. Okej, më fal. Abel, të lutem Xhaxhi. Ma thuaj edhe ti pak e? Unë jam Marileni. Marileni. Emrin tim. Abel. Abeli Saush. Po. Abel Saushi, e tha mirë të tre. Edhe unë kam një Saush në lart. Mhm. Që ka një shtëpi me drurë edhe ka edhe me kafshë. E unë dua të Ka edhe një qen të vogël, ka edhe një qen të vogël me të zezë dhe është shumë i mirë, nuk më kafshon fare. Nuk Shumë e kafshon bukur, fare. je shumë e mirë dhe je shumë e zgjuar. Edhe juve të tre jeni yll zemër, nuk e di si jeni. Nuk di, nuk di, nuk di. Po Jeni një djalë edhe një vajzë të bukur. Ke një pyetje tjetër për Xhaxhi Mariklenin tani që bën këtë punën? Tani, ti je më i bukur. Jeni të tre. Po, Mirë. Edhe Xhaxhi, edhe Xhaxhi. Më keni thënë kaq shumë herë. Do vi pastaj për ta shikuar edhe t'i them një gjë si e ka me të bukur. Mirë, shiko çfarë do të bëjmë. A duam ta shohim edhe një herë kukullën Dodo? Po. Jeni dakord? Po. Që, që kukulla Dodo të na çojë në publicitet. Po. Publicitet. Po. Mirë? Po. Po Dodo. Mirë? Po Dodo. Se i ka vënë syzet? Mhm. Ta them pastaj. Se ka vënë syzet. Nuk shikon dot. Për të parë më Mirë. mirë, të shë, të shohë sa të Dodo. bukur jeni ju më mirë. Doli Dodo. Ua. Dodo! Dodo, Dodo. Je më i bukur, po pa të shikoj tani. Në publicitet. Pastaj do dali Dodo, pastaj. O, o, Do themi çka. Po, jepja mikrofonin me vrap se do na e thoj Shpejt, tani që shpejt. do shkëputemi për pak. Po, po, unë do ta kem ditëlindjen në 25 qershor dhe do ta bëj me Rumin, me Zojën dhe me Mirën. A, do ta Po, ndërsa unë e kam ditëlindjen në me 7 korrik Aha. edhe Mirë, do vim edhe ditëlindja jote, edhe bukuroshe. Me sa ke edhe ditëlindjen, mbyllëm. shpirt? Ja japim pak se s'ka folur. Kur e ke ditëlindjen ti zemër? Datën, datën, Nuk ose e mban, muajin, se s'ka ka gjë. emocione. S'ka gjë, Pyesi kur mamin ke më vonë, ditëlindjen do mirë? vim ne tek. Pyesi Mirë, mamin, bashkë me publikut i themi, teatrin. Dodo, bashk do prezantojmë një insert në këto momente. Je dakord? Je dakord? Është dakord. Është Publik i dakord. dashur, Dodo prezanton ishte insertin. Mariglen Kaso me ne në studio, shumë faleminderit, shumë kënaqësi të të kishim sot. Faleminderit, Për këto momente kaq të Faleminderit. bukura, u Kënaqësi të argëtuam, qeshëm, u kënaqëm e Do shijuam. themi bashkë Dodo të duam? 3 2 1. Je shumë i bukur. Ndjekim një insert, rikthehemi pas pak.